skandaloze, skandaloze. Kur këta zotrin dhe panë në orën 10, në më mërëm. Ka i traget tjerdi në orën 10 atje, këna mori neve, e panë detin, që deti ishe shumë i acaruar, përse nisër, po një brindes ne. Unë kam djallin atje në spital, ishe në spital dhe kam djallin shumë dërën të kritike. Unë kam një për në shpi, edhe, rrjet ju dhjet, në tragesim. Familjet janë bërë më rakë të gjitha, nuk e di që të flasë. Ka që shumë ultimi vështirë, unë nuk besoj që në këtë lojë mënyre të vazhdojnë të ultime, ku cilës kur nuk është ultim për njerëzit, atëherës mund të vazhdojmë në këtë lojë mënyre për të arritur këto gjëra që këto përfundime që nuk duhet jenë kaq të nevojshme, kështu ja do më thëmë, kur kemi mënyre, sepse kemi njerëz me ilaçe, kemi njerëz me probleme që kishin brënda, o binin thikt dhe kishin një problema një atjetër, nuk ishte as një doktor dhe as një infermier.